Deputeti I forces së re demokratike në parlamentin e malit të zi, Genci Nimanbegu, I ka dorëzuar një iniciativë kryetare së gjykatës supreme të malit të zi, Vesna Medenica, që ka të bëj me statusin e pushimores së punëtorisë kosovare që është tash disa kohë duke zvarritur si lande pas zgjidhur në gjykatën ekonomike të Podgoricës. Konsultim me juristët të cilët merren me këtë lëndë, kemi vlerësuar që është e nevojshme që të ndikohet në mënyrë sa më drejt për drejt, sa më të qartë ndaj drejtuar Këshillit të Lartë të Drejtësisë në Maltezi, I cili në krye të cilës është kryetaria e gjyqit suprem zonja Medenica. Arsyet kryesore në këtë iniciativë apo intencat kryesore janë që të bëhet ankesë ndaj gjykatës Milica Popovic dhe të iniciohet edhe shkarkimi I saj nga kryerja e kësaj lënde gjyqësore për arsye që gjyqjet ekonomike nuk kanë të bëjnë me këtë rast. Arsyet kryesore vlerësohen se edhe bashkësia e interesit e veçeverisë Sizi, si e quajnë, I ulqinit I cili ka pas marrëdhënie juridike me sindikatën e Kosovës aso kohë, nuk janë subjekte të cilat merren me afarizëm. Ato kanë qenë subjekte të cilat kanë pas marrëdhënie tjera ligjore, marrëdhënie juridike të cilat nuk kanë të bëjnë me afarizëm, po ashtu janë gjetur edhe dokumenta ku në raste analoge gjyqi ekonomik I shpallur jo kompetent që të marrë në proces këto padi që janë bërë në këtë rast nga rekreatursi I cili është I bler dikur mandej nga Atlas Grupa në Maltezi ndaj komunës Ulqinit dhe një proces kaq shumë I zgjatur nuk forcon as shteti ligjor po vetëm tregon që ndoshta gjykatësia Popovic vlerëson që nëse sot ajo, edhe pse përfaqësuesit ligjor të komunës kanë nisur dy herë në fillim të këtij viti iniciativë që gjyqi ekonomik të shpallet jo kompetent, ajo nuk e pranon këtë fakt edhe për arsye se mandej do të pyes dikush pse të 6-7 vite, të vite me radhë, merret me lëndë e cila nuk ka kompetenca gjyqi të cilin ajo punon e përfaqëson. Sigurisht që do të presim disa ditë se derisa të shohim a do të ketë një përgjigje nga zonja Medenica dhe pastaj do të reagojmë edhe më tepër me konferenca në media në për edhe ndoshta nëse ka nevoja të bëhet ndonjë iniciativë për seancë ndëgjimore apo konsultative në parlamentin e Malit Zi me antar të Këshillit të Lartë të Drejtësisë edhe për këtë lëndë. Jeni ndjeni, a është informuar kori diplomatik që është në Maltezi lidhur me këtë lëndë, jo krejt vogël për komunën Ulqinit? Dëgjoni, kori diplomatik sigurisht që ato kanë edhe njerëzit e vetë të cilët I përcjellin të gjithë aktivitetet politike në nivelin e Malit Zi, dhe sigurisht edhe në rastet të mëhershme ato nuk deklarohen nëse janë rastet në përgjykata, në për institucione shtetërore, por nëse ka do një shkelje të cilat ta shohin që është doshta më flagrante e tjera, ato kanë reaguar në përmjet të rekomandimeve të cilat I banë shtetit Malit Zi, por sigurisht që edhe kjo është një iniciative cila duhet edhe drejt për drejt I dërgohet kori diplomatik të njoftohen, sepse shohim që me mundësin që kjo land të gjykohet në mënyrë që të jepet drejta paditësit, në këtë rast rekreatursit, atëherë do të vihet në një situatë absurde ku Komuna e Ulqinit diku mbi dy buxhete vjetore, do të thënë për dy vite do të ketë obligime vetëm të kthejë borxhet një lëndë e cila është e pa drejtë, sipas juristëve dhe mua personalisht që e shoh, kështu që duhet bërë një angazhman sa më të madh në këtë drejtim. Mendoni që kompetente është gjykata themelore e Ulqinit?
nëse mu pytni personalisht, unë nuk jam jurist. Dhe për mua e drejta në këtë rast nuk do të përfundon të drejtësia me atë të marrë gjykata themelore Ulqinit, e cila është sipas juristëve kompetente për këtë rast, por ndoshta të grihet parti e shtetit ndaj personave të cilat prezentohen në mënyrë të rrejshme që janë trashëgimtar të një ndërmarrje e cila nuk ka lidhje me normalizë, por është ndërmarrje e cila duhet të jetë subjekteve ekonomike apo shtetërore të Kosovës. Se Mali me Kosovën janë shtete që njohin njëra tjetrin dhe mua më ka çuditur personalisht fakti që gjyqi disa herë ka shpall që nuk është pal e interesuar Kosova dhe i ka refuzuar kërkesat e tyre që të angazhohen në këtë lënd dhe mendoj që janë disa hapa të cilat janë bërë, ne kemi njoftuar për shembull ju e dini që kemi pasur të kemi edhe në këshill kombëtar me përfaqësuesit e Kosovës, personalisht kemi njoftuar për këtë lëndë, por janë njoftuar edhe më herët në takime edhe jo vetëm nga unë, nga shumë njerëz për këtë çështje dhe besoj që duhet të rezultojnë ndoshta pozitivisht. Ka zëra që këto në prapavi është politika, mendoni ju ashtu? Po, nëse është politika, kjo do tjetë diçka do thoja jo e pa dëshirushme, do tjetë katastrofale. Personalisht mendoj se në këtë rast nuk ka lidhje politika, por sigurisht ka lidhje interesat e grupacioneve të njerëzve të cilët duan të përfitojnë nga dikura që është quajtur pasuri shoqërore. Ju e dini që ajo mandej është transformuar në pasuri të shtetit, të qeverisë në shumë vendet që si qoftë në Malci apo në Kosovë, dhe për atë arsye mendoj që nuk kam asnjë farë dëshmie që është politika, por sigurisht ndoshta edhe disa njerëz të fuqishëm kanë lidhje me persona politik, por që është drejt për drejt politika nuk kam asnjë farë dëshmie. Megjithatë, edhe qeverisja lokale e Ulqinit, madje edhe të gjithë banorët e Ulqinit, sikur janë në ankth me fatin e kësaj lënde. Po normalisht është një rrezik që na pret të gjithëve. Nëse do të veprohet në mënyrë të paligjshme dhe të nepet një vendim që komuna Ulqinit të jetë një borxhli, atëherë ne do të vim në situatë që bukfalisht duhet të shpallet një lloj bankroti i përgjithshëm ku do të vetë në pyetje funksionimi i gjithë elementeve të pushtetit vendor dhe të shtetit dhe kjo është një gjë e cila nuk di që ka ndodhur ndokund, ashtu që vetë rreziku ekziston, por ka gjasa do thoja fakte juridike, jo gjasa kështu që kjo lënd tani është në një binar i cili do të largojnë mundësinë që të vendoset në drejtim të fitoj kë paditësi dhe kratursi. Ne kemi cekur është edhe në letër nga këto juristët të cilët kanë ndihmuar në këtë, të kanë përgatitur, që ndoshta gjykatësia Popovic edhe këtë rast do të japë vendim, nëse japë vendim, që të fitoj pala padice, rekreatursi, për arsye që të mos bëhet dyshimi në kompetencat dhe lëpunën e saj deri tanishme. Sepse atëherë do të pytesh si ka mundësi që dikush disa vite ka gjykuar, edhe pse edhe ka refuzuar kur faktet kanë qenë edhe qysh fillim të qartë që ka pas mundësi që të refuzuat këtë lëndë. Si të shpallet jo kompetenca e gjyqit së pari, por edhe të refuzuat padia e rekreatursit.